Zyrtarët irakian kanë thënë se së paku 43 persona janë vrarë në gjithë vendin si rezultat i dhunës së 24 orëve të fundit në këtë shtet. Tu llogaritën viktimat e një sulmi të fundit me vetur bomb në zonën e një minoriteti etnik. Sulmet me forcat e sigurisë dhe granatimi një fshati me muslimanë shiit në veri të Bagdadit. Vetura bomb goditi fshatin e minoritetit etnik Shabak rreth 400 km në veri të Bagdadit, duke vrarë së paku 7 persona dhe duke lënduar më shumë se 40 të tjerë. Në Mosul, unë isëm përleshje pasi personat armatosur deshën të marin në në kontrol një depo ushtarake me municion. Sulmi përfundoj pas sukses për personat armatosur, por me gjithë të gjashtë ushtar janë vrar. Në lagjit e tira të Mosulit, 16 mdjet militant dhe sëpaku shtatë ushtar janë vrar në përleshje të ndryshme. Në orët e vonat të sëpremte, sëpaku 7 persona janë vrar nga granatat në një fshat shiit në Saba al Baur, rrëth 30 km në veri të Bagdatit.